Shikues të nderuar, Dalpo Televizion ju përshëndes, juftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Në emisionin e mëngjesit në Dalpo Televizion, një qytetar nga Përmeti ka denoncuar shembje në kupolës lokalin simbolik të qytetit. Shembje e kësaj ndërtese nuk është mirë pritur nga qytetarët, ndërsa mësohet se në këtë zonë do të ndërtohet një tjetër objekt katërkatësh. Në emisionin e mëngjesit në Alpo Televizion, një qytetar nga Përmeti ka denoncuar shembjen e kupolës lokali simbolik i qytetit. Shembja e kësaj ndërtese nuk është mirëpritur nga qytetarët, ndërsa mësohet se në këtë zonë do të ndërtohet një tjetër objekt katërkatësh. Jam shumë e shqetësuar se para dy ditësh kanë prishur atë objektin e kupolës, që ishte një mrekulli e Përmetit. E prishin atë në Përmet, kupolën? Po kush, pse e prishën? E prishën se dikujt ja kanë dhënë. Po dhe atyre që ja u kanë dhënë. Po si u bën dua atore që prishën të atë objekt. Ajo ka tërë, a i ka tërë lokali më i mirë që për komentoren. Po si e që e prishën? Apo do bëjnë në një diçka tjetër aty? Aty do bëhet një hotel, po pavarësisht e kam këtu. Po e di, e di. O që të bërë një restaurim, për një restaurim, të ishi të rajin objekt, që nuk mund të imaginosh se si ndihemi ne për metarët. Që ku na janë prerë krahët. Dhe atë më tjetër, ku shqisim që le odhe në Facebook dhe bëni komente, ata i dinera që kanë marë, apo diku që pëshirë pas tyre, dhe kam u pritë dhe 2 veta të dalin dhe një njëri të dalin 3 veta apo me 3 veta duke të një mështë ardikë gjithë që një të ardhë përshypje në një moment të shkoj për se e thoni të kupojnë kur ajo ishte pa projekt si ka më në ti që në 8 vjetë e 9 kur është bë kupojnë atë ishte pa projekt jo, s'ka shansë. Ndryshojmë natyrën e informacionit, hakerat kanë sfiduar qeverinë shqiptare duke nxjerrë të dhënat e serve që disponojnë pas sulmit kibernetik. Për të ndjesë si së rëndë që krijon penetrimi në këto sisteme, njësoj sikur të hyjnë në shtëpi e të vjedhin, fakti është se agresioni nuk ja ka arritur asfarë qëllimi, asnjë zhdukje apo rritje serioze të dhënash, ka thënë kështu kryeministri Edi Rama një ditë më parë në rrjetet sociale, por hakerat kanë sfiduar qeverinë dhe së fundmi kanë nxjerrë në shitje të dhënat e serverëve që ata disponojnë. Lëvizja vjen pasi vendi u godit nga një tjetër sulm kibernetik i ardhur nga Irani e përpasoi u bllokua sistemi Teams dhe puna në gjitha pikat kufitare për disa orë. Kështu hakerat që identifikohen me faqen Homeland Justice në rrjetet sociale ofrojnë 800 GB me të dhëna për 900 dollar. Kujtojmë se pak ditë më parë qeveria shqiptare ndërpreu marrëdhënie diplomatike me Iranin, sepse pas hetimeve rezultoi se hakerat mbështeteshin drejt për drejt me Iranin. Këta të fundit akuzohen se ishin autor edhe të një tjetër sulmi kibernetik më 15 korrik në vendin tonë ku sulmua administrata dhe ministri duke bërë publike komunikimet përmes emailve. Ndërkohë, Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimet për këtë sulm kibernetik të organizuar nga Irani që goditi sistemin Teams në Shqipëri përgjatë fundjavës që lan pas.
Prokuroria pra gjykatës së shkallës së parë Tiranë ka nisur hetimet për sulmin kibernetik të organizuar nga Irani që goditi sistemin TIMSS në Shqipëri. Për gjatë fundjavës, në dosjen e hetimit për sulmin kibernetik në Elbania është përfshirë dhe sulmi ndaj TIMSS. Prokuroria ka regjistruar procedim penal për veprat përgjimi palishëmi të dhënave kompjuterike, ndërhyrja në dhënat kompjuterike, ndërhyrja në sistemet kompjuterike dhe keq përdorimi i pajisjeve. Prokuroria pra gjykatës së shkallës së parë Tiranë ka përfshirë në dosjen e hetimit nisur për sulmin kibernetik ndaj portalit Elbania në kurrik të këtij viti dhe sulmin e fundit kibernetik ndaj sistemit TIMSS i cili rregullon hyrjet dhe daljet në Republikën e Shqipërisë. Objekti i hetimit është sulmi kibernetik ndaj institucionit shtetëror të Akshit që përmbledh gjithë faqet zyrtare qeveritare në Republikën e Shqipërisë. Këto dy veprime, duke qenë se janë kryer me të njëjtën tipologji dhe sulmi kibernetik, ka ardhur nga një njëjti burim, po hetohen në një dosje të vetme. Hetimet e lidhje me këto raste janë komplekse dhe po vijojnë. Buxheti për arsimin në Shqipëri vijon të jetë i ulët, edhe këtë vit ky buxhet mbetet në këto nivele. Buxheti për arsimin në Shqipëri nuk e ka arritur asnjëherë nivelin prej 5% të prodhimit të brendshëm bruto. Niveli minimal i sugjeruar nga Organizata për Bashkëpunim Ekonomik e Zhvillim. Për këtë vit, buxheti ndar ishte 390 milion euro ku një treta ndaje për arsimin para universitar. Në mars, buxheti për arsimin u ul në 370 milion euro, ndërsa me ndryshimet e fundit të korrikut u rrit në 385 milion euro. Në krahasim me vitin e kaluar, buxheti pësoi rritje, por ajo shkoi kryesisht për pagat, që u rritën me 6% për 36.000 mësuesit të arsimit para universitar, bazë dhe atij të mesëm. Shqipëria shpenzon 850 euro në vit për arsimin e të dhënësi dhe studenti, situata nuk pritet që të ndryshojë të paktën deri në 2024-ën, ku qeveria parashkon të ruajë të njëjtin nivel financimi për këtë sektor. Mesatarja e vendeve të OECD është mbi 10.000 euro. Mes këtyre vendeve, Luksemburgu është në krye të listës me shpenzimin më të lartë, prej 23.000 euro është për çdo dhënës dhe student. Betingu në policinë e shtetit ka dështuar si pasojë eksperimentave që është bërë me këtë të fundit, thonë kështu specialistët. Vetingu në policinë e shtetit ka dështuar për shkak të eksperimentave të shumta që janë bërë, thot eksperti i sigurisë Fation Softa. Në një intervistë ai shton se Nisma ka patur ndërhyrje pasi çdo ministër i brendshëm kishte teoritë e tij për ta realizuar, ndaj policisë së shtetit ka patur ndërhyrje. Policinë e konsideroi një lumë ku her pas here këto ndërhyrje të politikës, një herë lënë të qetë, një herë i krijojnë turbullira dhe një herë krijojnë vëshime. Çdo ministër që ka ardhur kishte gjithmonë ide, gjithmonë ka patur ndërhyrje ku gjithsesi ka patur teoritë e tij për të bërë ndryshim. Së fundmi ishte nisme vetingu të nisi me vrull si testi i drogës, por nuk i shtohet deri në fund. Duhet të shojmë modelet në BE, a ka veting në këto vende, apo vjen nga strukturë që në të kaluarën policia është implikuar. Ka shumë implikime nga policia e shtetit, ku janë të përfshirë drejtorë dhe punojës policie të cilët janë kontingent të botës së krimit, ose janë pjesë dhe drejtojnë botën e krimit. Vetingu nuk mund të ndahet, të vetohen ata me grada apo të tjerë. Asgjë e keqe nuk ka nga vetingu. Nga ligji i policisë për gradat është një elitë njerëzish me grada të cilët është shumë e vështirë ti menaxhosh, qoftë për të lëvizur apo për të spostuar, ka thënë ky fundit. Një jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Moska po luan me mbështetjen e Pekinit për pushtimin e tij përpara një takimi kyç midis presidentit rus Vladimir Putin dhe udhëheqësit kinez Xi Jinping. Trupat ruse u detyruan të largohen nga qyteti strategjik Izium, bastioni i tyre kryesor në Ukrainën Berlindore pas një kundërofensive të shpejtë Ukrainës. Kjo ishte humbja më e rëndë e Moskës që nga tërheqja e saj nga Kievi në mars dhe një shenjë se lufta mund të hyjë në një fazë të re. Ditëvës së kaluar forcat ukrainase kanë rimarrë më shumë se 3000 kilometra katror territor më shumë se sa kanë kapur forcat ruse në të gjitha operacionet e tyre që nga prilli. Zyrtarët e lartë rusë dhe kinezë vendosën një front të bashkuar për të hapur rrugën për një takim të pritshëm midis Putinit dhe Xi në marginat dhe një samiti rajonal në Uzbekistan, takimi i tyre i parë ballë për ballë që nga pushtimi rus në Ukrainë. Sipas parlamentit rus, një udhëheqës i lartë kinez ka shprehur mbështetjen e qartë për luftën e Rusisë kundër Ukrainës, pretendime që nuk janë përfshirë në deklaratën nga pala kineze dhe janë në kundërshtim me përpjekjet e mëparshme të Pekinit për të ruajtur një shtresë neutraliteti.
Liz Truss, ish sekretarja jashtme, fitoi garën për udhëheqjet të Partisë Konservatore dhe zvendësoi zyrtarisht Boris Johnson si kryeminist i ri Britanisë së Bashkuar. Për sa i përket marrëdhënieve me Bashkimin Evropian, Truss ka demonstruar vazhdimisht aftësi të dobta diplomatike dhe pakujdesi politike ndaj dy aleatëve kryesor të Mbretërisë së Bashkuar. Këto të fundit shtojnë se kryeministri i ri ka një tendencë për të përqafuar pozicione maksimaliste, pa menduar për pasojat dhe një oreks për përçarje, improvisim dhe impulsivitet. Megjithatë, në frontin e bashkëpunimit të sigurisë dhe mbrojtjes ka arsye për optimizëm të kujdesshëm. Truss riemëroi Ben Wallace si sekretar të mbrojtjes dhe ai deri më tani ka dëshmuar se është i aftë për të ushqyer marrëdhëniet me ministrat e jashtëm. Për më tepër, lufta në Ukrainë përfaqëson një imperativ urgjent për bashkëpunimin midis europianëve dhe meqense mbështetja për Ukrainën me siguri nuk do të sfokolohet në Truss, ekziston një dritare mundësie për më shumë koordinim dhe dialog, të paktën për çështjen e Ukrainës. Kemi bërtu në fund të këti edicion informativ lajmash, unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj, bashkëndajemi këtu, mirëpafshim.